është e tepër të mendohet se UÇK-ja mund të ketë provokuar çelëmshëm sulme kundër civilëve shqiptarë. Rrugova me Lëshëviçin në zërin përfitime nga njëri tjetri. Dje, profesori Fred Abrahams u korret në gjykatën speciale pasi e pranoi që në raportin e tij ishte shërbyer nga të dhëna prej Serbis. Por çka thuhet në atë raport? Raporti titullohet Në mbushtetin e urdhrave dhe tregon për krimet që ishin kryer në luftën e Kosovës. Natyrisht denoncohet edhe kasapi i Ballkanit, Slobodan Milošević me gjithat ju jo arë sa do të donim, por denoncuat keq edhe u qikëja. Me gjithë autorit i duhet të ndërtoj i din se është neutral, me gjithat në disa pjesë evidentuat se a i kishtë e qasje para dhe përqymuese ndaj ju shtrisë shqirimtare të Kosovës. Që një fjali interesante e këti raporte. Perëndimi bënd të seherë ndërsa u qëkëja lindje e u rritë dërsa shtetë Jugoslavu përgjezë dhe në shëmë ndërsa krahina shkoj drejt konfliktit të armatosur. Nuk po fletë për ISIS-in ose ndo një organizat tjetër terroriste, po fletë për uqëkën, pra pëthot që përëndimi nuk e ndaloj lindjen dhe rritjen e uqëkës. Bënë të seher, këqërë të sere, dirisa UQK-ja lindi e uretë. Por më pas, ka pasazhe edhe më të egra kunder uqëgës, së atë në sa me shumë gjasë ju që doni për një mend uqyken, do t'im bilë veshët për të mos i dëgjuarë. Në këtë raport që po analizojmë ka huqje të më dha. Për shambull, në një nga to nga trojët Rejep me Kadri Veselin, por akuzat nda ju që janë monstruoze, harrojen i krimet e pretenduara të luftës që mund t'i kënë kryer, e për të cilet autori flet gjire gjatë, dhe si që pranoj vetë, dje, me rastë dhe pa fakte. Akuza më monstruoze është se u që këja kishte faj për masakra që kryen të Serbia, mes këtyre masakrave kishte faj edhe për reqakun, që një pies nga raporte. Një sitë të UCK zinim prita apo sulmonim pozicionit e policisë të ushtris në fshatrat caktuara, në pas të duke i lën fshatarët në, në mshirën e akmarjes mundshme. Masakrat vërteta shpesh ndodhen për këtë arsye. Nëse dikush mund të mendoj se kjo fjali ishte pak sa jashtë kontekstit që një tjetër gogja më rëndë dhe më direkta. Gjatë konfliktit, UCK-ja angazhua në taktika ushtarake, cilat vunë rëzik civilit shqiptar mirë të veçan duke sulmuar pikat e kontrolit e patrullat serbe në fërsit të fshatrave shqiptare, civilet rezultonin të ekspozuar në sulmeve hakmarse. është një fakt të rënditës që rjufta e Kosovës atë vitit 98-99 u karakterizuan nga masakra civilisht bëra në dritë të djelit, si të shishin atom prekaz, abrije e përme edhe reqak, të cilat shënuan pikat e kthesës së kësaj lufte ishte evidente që të gjitha këto krime u kryen nga forcat rëndëm brutale serbe e uslave, për është e qartë që u që këja ishte e vedishme mi përfitimin politik të masakrave të tila të bëra në syjtë të gjithve. Qysh ishte e qartë, a nuk e shpjegon, nuk ofron as fakt e as argument, thjesht bë një akuz tepër, tepër të e të rëndë, që edhe më sakt, edhe më direkt, Nuk është e tepër të mendohet se UÇK-ja e bindur në agresivitetin e brutalitetin e dukshëm të forcave serbe mund të ketë provokuar çellëmshëm sulme kundër civilëve shqiptarë dhe në këtë mënyrë viktimat e pafajshme do të promovonin çështinë e tyre dhe do të afronin perëndimin, sidomos shëbat të konflikti. Në fund të fundit, UÇK-ja e nuhati përfitimin politik të viktimave civile. Ndërko më vënë fletë për krimet e luftës nga uqykoja dhe jep një arsye të qyudicme, shumë shumë të qyudicme për to. Qe që ka thot pjesa e më poshtme? Dëshira për hakëmarje është vetëm një shpjegim i pjesëshëm, pasi në një numër të madhë sulmesh nuk duhet të nashkallohet një objektiv i qartë politikë largimi nga Kosova i banorëve jo shqiptar, në mënyrë që të përligjej më mirë kauza e shtetit pavarur të Kosovës. Pra, UÇK-ja po të serbët dhe pakica të tjera nga Kosova sepse donte të, të përligjte pavarësin, sipas Abrahamsit. Ku është logjika këtu? Në fakt, pavarësia, si që dini ma herë, si që dime dhe tash, u përlegjë e përlegjët vetëm duke respektuar të drejtate pakicave komtare. Edhe një parafilorist e dhe këtë gjë në një mënyr, a përbalt edhe ish presidentin Ibrahim Rugova dhe Hashim Thaqin. Në një farë kuptimi, Rugova e Miloševiqin në zërën përfitime nga njëri tjetëri. Miloševiqi të toleroj Rugovën, sepse kjo i fundit të shërbente të shqiptarve si një pusë, në grykën e cilit mund të zbrazni në shgënimet e tyre dhe u mundësën të shprejën publiket vullnetet të tyre politikë, nërsa politikat e titë rezistencës pacore për i ashtërnit sfidën dhe sundimit sërbën krahinë. Shqiptarët vazhdojnë gjithashtu të paguanin taksa qeveri sërbe. Ndërkohë në mënyrin direkte bë një akus të qudit që mendaj u dhe përkohën kohën e rambujes, si pas ti nevoja e thacit për të konsultuar me komandant i Adha Miloševiqi tri avë ko që të përforcon të trupat e ti në Kosovë e të bënd të pastaj ofenziv të madhe. Shumë vëzhgues besojnë zbesojnë si se me dëshëvici asë që e ka patur në njëherë në mendjet në nëshkruan të një marveshi. A i thjesht shqyëzën të kohën për të përforcuar mëtej trupat e ti, dhe në fakt a i fitoj tri aftë, përshkak nevojës e thasit për të konsultuar me komandantët brenda në E tash, të merimi pak edhe me pjesën kryesore që u që mundua dje nga avokati ka Ben Emerson. Që që ka thotë sakt ajo pjesë? është e qartë që në rrasit caktuar asis është ajë shtatorit vitit 1998, kur u vran nga forsat e u të shikës 34 vetë në farsit të Glogjanit, komandantët lokal, nëse nuk e kanë urdruar vrasjen, duhet të ketë qenë të informuar mbi atë që ndodhi vetë Abrahamsi e pranoj se nuk duhej të ashkruante në këtë formë. Qfar prova është kishtë ti që ka ndodhur vrasje nga u që kërën nga në shtator të dëthetetës? Përgjigja, është të vërtetë, në fakt duhet të që kisha shkruar vrasje të pretenduara në vënd të ti formulimi pra um, pyetje këto janë pretendime nga serbët apo jo përgjigje po uh, pyetje pyetje është saktë përgjigje më është saktë